Drejtoria e Kulturës, Rinisë e Sportit në bashkëpunim me ambasadat të huaja ka aprovuar sot nën praninë e dhjetra të rinjve deklaratën e përbashkët të konventës rinore në komunën e Ferizajt. Ky projekt i cili u financua nga ambasada e SBA-ve në Kosovë ka për qëllim ngritjen e angazhimit të rinjve në proceset vendimarrëse përmes pjesëmarrjes, përfaqësimit dhe qytetarisë aktive në komunat e Ferizajt dhe Drenasit. Ky projekt u konceptua pas kthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas pjesëmarrjes në programin Botë e Hapur, për të cilin program u diplomuam dhe u certifikuam nga drejtoresha e ekzekutivit pranzyres së Kongresit për udhëzim ndërkombëtare dhe leadership. Të inkurajuar nga Departamenti i Shtetit në SBA, nga Ambasada e SBA-s në Kosovë, nga KUSA, për të sjellur eksperiencat e fituara në Washington DC dhe në shtetin e Iowa-s, për të diskutuar mbi përvojat e këtij shteti në përfshirjen e të rinjëve në proceset vendimarrëse. Përvojat e fituara në SBA synohet të përfshihen në kuadrin të këtij projekti. Ky projekt i quajtur Angazhimi i të rinjëve 20 për ndikim, me qëllim për të ndërtuar kapacitetet rinore ndërmjet strukturave bashkëpunuese dhe të lehtësohet bashkëpunimi i rinisë me institucionet, si institucionet lokale, po ashtu edhe institucionet qendrore, për përfshirjen e vazhdueshme të rinjëve në proceset vendimarrëse. Projekti ka për qëllim ngritjen dhe angazhimin e të rinjëve në proceset vendimarrëse përmes pjesëmarrjes, përfaqësimit dhe qytetarisë aktive në komunën e Ferizajt dhe Drenasit, sepse ky projekt është mbështetur nga Departamenti i Shtetit dhe nga ambasada, po ashtu nga KUSA, për të realizuar në dy komuna. Përfaqësuesja e ambasadës së Amerikës, Leila Selimi, përgëzoi të rinjët për vullnetin e realizimin e projektit. Projekt është mbështetur nga Shtetet e Bashkuara, më saktësisht nga departamenti. Ideja e Ferizajt ka kaluar, dhe me thonë, ishte një garë ndër shtetet të ndryshme. Kosova ishte njëra nga shtetet e cila e fitoi këtë projekt. Ne jemi krenarë që sa, dhe me thonë, shohim implementimin. Më në fund, rinia jonë dhe të ketë një rol në vendimarje. Jam e lumtur, dhe me thonë, që realisht shihen edhe hapat e parë ndaj realizimit të diçka që me vite presim që rinia me të vërtet ta ketë rolin në një shoqëri. Pra, le të jetë ky si një pilot projekt për komuna tjera dhe le ta marrim shembullin e Ferizajt dhe Drenasit dhe të shohim, domethënë, se si do të përfundojë dhe të realizohet dhe të bëhet realitet kjo pjesëmarrje e rinisë dhe le të ndëgjohet fjala e të rinjëve, duke filluar nga Ferizaj dhe Drenasi. Ndërsa deklarata para votimit u lexua nga kryetari i Këshillit të Nxënësve në Ferizaj, Blend Krasniqi. Deklarata e përbashkët bashkë e frymëzojmë ndryshimin. Ne, të rinjët e komunës së Ferizaj, bashkohemi për të pohuar praninë dhe digimin tonë, duke ardhur nga shtresa të ndryshme të shoqërisë, secili me histori dhe aspirata unike. Bashkohemi për të ndërprerë angazhimin e përbashkët për të krijuar një të ardhme që pasqyron shpresat dhe ëndrat tona. Vizioni për të ndërtuar një komunitet rinor të guxeshëm, mirë të informuar dhe aktiv, ku çdo i ri kontribon për vizionin e përbashkët drejt progresit dhe inovacionit. Misioni të fuqizojmë dhe bashkojmë të rinjët përmes nisma me bashkëpunuese, duke nxitur kulturë të qytetarisë aktive.